Top Tech në Top Albania Radio. Përshëndetje dëgjues të Top Albania Radios dhe mirë se vini në një episod tjetër të Top Tech. Si gjithmonë, jeni me mua Mateo Kadrion dhe sot kemi disa tema të rëndësishme për diskutuar. Mos u mbasim fare kohë, le të nisim direkt me të parën. Po sikur skuadra më e re e Formula 1 mos vinte nga Italia, Gjermania apo Britania, por nga kompania që po shet makina elektrike çdo sekond. Po flitet për BMW. Giganti kinez i makinave elektrike që tashmë ka kaluar Teslën në shitje globale, po përflitet seriozisht si kandidat për të futur në Formula 1. Dhe kur një kompani me miliarda euro në xhep fillon të shfaqet në takime me drejtuesit e F1, nuk duket më si thashë themi zakonshëm internet. Ideja është e thjeshtë, BMW dëshiron më shumë famë globale, sepse në Kinë është tashmë superfuqi. Por Formula 1 është si karta VIP e famës ndërkombëtare. Thuhet se drejtues të lartë të kompanisë janë takuar me figura të rëndësishme të FIA-t, duke ndezur spekulimet se BMW po studion hyrjen si skuadra 12 e Formula 1. Por hyrja nuk është aq e thjeshtë sikur të hapësh një profil në Instagram. Kërkon qindra miliona euro, shumë inxhinier dhe aq shumë dokumente sa duket sikur po aplikon për viza në 5 planete njëkohësisht. Megjithatë, për Formula 1 kjo do të ishte një lëvizje shumë interesante. Kina është një treg gjigant dhe tifozët po shtohen me shpejtësi. Një skuadër kineze do të jepte kampionatit një dimension krejt tjetër. Top Tech në Top Albania Radio. Imagjino të zgjosh në mëngjes dhe në vend që dëgjosh alarmin që po të bërtet çou, të shfaqet një robot si ky që të sjell mëngjesin. Tingëllon si ardhmja, e po për disa njerëz ardhmja ka mbërritur pak më herët. Një kompani amerikane e quajtur Hello Robot ka prezantuar versionin më të ri të robotit të saj shtëpiak, Stretch 4. Mos prisni ndonjë Terminator apo ndonjë robot elegant si nëpër filma. Ky duket më shumë si një përzierje mes një fshese me korrent, një vinçi të vogël dhe një personi që ka harruar të shkojë në palestër. Por këtu qëndron pikërisht sekreti, ndërsa shumë kompani po premtojnë robot që do bëjnë gjithçka, nga gatimi te pushtimi i Marsit, Hello Robot po fokusohet te diçka shumë më reale, të ndihmojë njerëzit në shtëpitë e tyre. Ndryshe nga robotët humanoid që shpesh përfundojnë duke rrëzuar vazot, tavolina apo reputacionin e kompanisë që i prodhoi ato, Stretch është ndërtuar me një filozofi të thjeshtë: siguria e para. Çmimi rreth $30,000. Po, nuk është ende në kategorinë e marrë me këste si telefonin, por është një hap i madh drejt ditës ku roboti shtëpisë mund të bëhet aq normal sa lavatriçja. Dhe sinqerisht, nëse një ditë roboti la nenet pa u ankuar, ai meriton më shumë respekt se shumica prej nesh. Top Tech në Top Albania Radio. Në 2026 duket se hakerat nuk kanë vendosur të bëjnë pushime. Ndërsa ne mundohemi të mbajmë mend passwordin e Wi-Fi-t, dikush në anën tjetër të botës po përpiqet të hyjë në sisteme që kontrollojnë energjinë, ujin, spitalet dhe miliona të dhëna personale. Po, mirë se vini në sezonin e ri të serialit Çfarë u akua këtë herë. Vetëm gjatë muajve të parë të vitit janë raportuar disa nga sulmet kibernetike më të mëdha të viteve të fundit. Në Shtetet e Bashkuara ka pasur shqetësime për ekspozimin e të dhënave të miliona qytetarëve. Në Europë, sulmet ndaj sistemeve të ujit dhe energjisë kanë ngritur alarmin se luftrat moderne nuk zhvillohen më vetëm me tanqe, por edhe me tastiera dhe internet. Ndërkohë, një kompani e madhe teknologjike në sektorin e arsimit u godit aq rënd sa miliona studentë rrezikuan të humbin aksesin në provime. Imagjinoni tani mos hyni në test sepse një haker vendosi të zgjojë me energji atë mëngjes. Ka munguar vetëm mesazhi, provimi juaj është shtyr për arsye kreative. Por lajmi më interesant është se objektiv nuk janë më vetëm bankat apo kompanitë teknologjike. Tashmë hakerat po synojnë gjithçka, nga robotët pastrues deri te sistemet qeveritare dhe dokumentet personale. Ekspertët paralajmërojnë se sa më shumë shërbime të kalojnë online, aq më të vlefshme bëhen të dhënat tona. Me pak fjalë, pasaporta juaj digjitale po trajtohet me më shumë interes se sa profili juaj në rrjetet sociale. Prandaj, nëse ke lënë passwordin 1 2 3 4 5 6, ky është momenti i dur për të ndryshuar, sepse në 2026 duket se hakerat po punojnë më shumë se shumica prej nesh. Top Tech në Top Albania Radio. A ju ka ndodhur ndonjëherë të shihni një video të interesante në Instagram, pastaj të kaloni te videoja tjetër dhe te tjetra, dhe pas 5 minutash mos mbani mend as emrin tuaj? Mos u shqetësoni se nuk jemi vetëm. Edhe Meta duket se e ka kuptuar këtë si problem. Kompania ka nisur testimin e një funksioni të ri të quajtur Series, që do t'i lejojë content creatorsat të organizojnë reelsat në formën e episodeve, si një mini serial brenda Instagramit dhe Facebookut. Me pak fjalë, nëse dikush publikon 10 ditë për të mësuar fotografi, 30 ditë transformim në palestër, apo si të mos harxhosh gjithë rrogën në ditën e parë, të gjitha videot do të lidhen së bashku në një seri të vetme.
Meta po largohet pak nga filozofia klasike scroll, haro dhe vazhdo dhe po tenton të krijojë zakone më të forta shikimi, sepse duket se nuk mjafton më të mbaj 20 sekonda në ekran. Tani duan të kthejnë nesër pas nesër dhe javën tjetër. Kur një përdorues gjen një episod duke bërë scroll në Reels, mund të hyjë direkt në të gjithë serinë, të shohë episodet me radhë dhe të vazhdojë aty ku e la. Pra përgatituni, Instagrami mund të mos jetë vetëm vendi ku shikoni video me mace dhe receta që nuk do i provoni kur. Së shpejti mund bëhet dhe platforma ku ndiqni seriale, vetëm se këtë herë protagonisti është influenceri i lagjes. Top Tech në Top Albania Radio. Deri dje kishin frikë se inteligjenca artificiale do të na zëvendësojë në punë. Sot lajmi është edhe më interesant. Tani po e vendosin të ruajë rrjetet e elektricitetit, sistemet e ujit dhe infrastrukturën kritike të vendeve të tëra. Kompania Anthropic ka zgjeruar projektin e saj të sigurisë kibernetike në më shumë se 15 shtete dhe rreth 150 organizata të rëndësishme në mbar botë. Në qendër të gjithçkaje ndodhet Claude Mythos, një model inteligjencë artificiale që është trajnuar për të gjetur dobësi të fshehura në programe dhe sisteme kompjuterike para se të zbulojnë hakerët. Sipas Anthropic, një sulm i suksesshëm ndaj disa prej këtyre sistemeve mund të prek mbi 100 milion persona. Prandaj projekti po shtrihet në sektor si energjia, uji, shëndeti dhe teknologjia. Në listën e organizatave që raportohet se po testojnë të teknologji përfshihen emra të mëdhenj si Samsung, NATO dhe Agjencitë të Sigurisë Kibernetike në Europë. Po, kemi arritur në pikën ku inteligjenca artificiale po kontrollon nëse dikush po përpiqet të futet te sistemet që kontrollojnë botën moderne. Dhe sikur kjo mos mjaftonte, gara sapo ka filluar. Pas Anthropic, edhe OpenAI ka prezantuar modelin e vet të fokusuar te siguria kibernetike. Të paktën dikush po mendon për sigurinë. Top Tech në Top Albania Radio. Ka evente që ndiqen dhe ka evente që hyjnë në histori. Me 11 korrik, Je vjen në Tiranë për një performancë unike në Eagle Stadium, në atë që pritet të jetë një nga netët më të mëdha të muzikës live në Shqipëri. Mira Fansa, një super produksion dhe një artist që ka formsuar kulturën globale për më shumë se 20 vite. Mos u mbisni mundësinë për të qenë pjesë e këtij momenti të rrallë. Blini bileta tani në yealbania.com ose në pikat fizike të shitjes në zyrat e Top Media në Kashar dhe në Arena Center. Numri i vendeve është i kufizuar, sigurojeni tuajin sot. Atëherë miq, ky ishte Top Tech për sot. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe javën tjetër kemi tema akoma më interesante. Ciao.